Në krahun tjetër, ky lloj modeli gjithsesi do të përballet me një faktor të rëndësishëm, që janë votat. Atëherë, si do mundem unë që ta shes këtë lloj pseudo zhvillimi që nuk është zhvillim, t'ia shes atij që do më japi votën, sepse jo të gjitha votat mund të blihen. Atëherë do zgjeroj administratën publike në maksimum, pra do ta tentoj ta blej një segment të shoqërisë, i cili nuk operon në kuadrin e grupit të interesit shoqëror, po operon në kuadrin e interesit ngushtë familjar. Qofse un kam 8 vota, 10 vota sot që mund t'i kontrolloj, të garantoj që mundet të futem në administratën publike. Pra sot po ta marrësh ti Partinë Socialiste, nuk është më Partia Socialiste, por është një konglomerat njerëzish të cilët operojnë si duke pas parasysh interesin e ngushtë personal, të cilët kanalizojnë vota. Dhe këto vota si duhet mbahen? Duhet mbahen duke fryrë administratën publike. Po për te partisë, Këlliçi, se shohim dhe një paradoks tjetër këtu, por lexoj raportin e fundit të DAP-it, Departamentit të Administratës Publike. Aty thuaj që nga 1 në 70 aplikime ishte bërë 1 me 20, pra 20 aplikantë për një vend pune vitin që sapo lam pas. Kemi një fryrje me 20% pastaj nga ana tjetër të administratës publike, dhe po aq është numri e atyre që refuzojnë të dalin në pension, pra qëndrojnë përtej moshës së pensionit në administratë publike. Dhe paradoksi i fundit apo i katërt është që administrata publike në rroga zyrtare nominale paguan 30% më shumë se sa sektori privat. Gjë që s'do të asnjë vend tjetër pak në botën zhvilluar që ne njohim. Pse kjo mendësi kolektive për të punuar në shtet? Mundësia kolektive për të punuar në shtet vjen edhe nga ajo që përmendëm pak më parë, ideja e mungesës së një vizioni apo të një koncepti mbi shoqërinë. Pra, ideja që neve shtetin e kemi pa gjithmonë si asistencialist dhe jo sot, po mot. Pra, është kjo ideja historia e shtetit që ndërtohet nga sipër. Shteti që ndërtohet nga sipër ta garantoj që do të gjesh pafund letra në arkivat shqiptare ku kërkohet punësimi në shtet, jo tani, po në kohën e qeverisë Ismail Qemalit. Po të themi. Jo tani, kjo letra e parë e shtetit shqiptar për punësimin në dogan, domethënë. Po, pikërisht kjo, pra shteti shifet si diçka për t'u kapur, duke qenë dhe ka dhe diçka tjetër. Duke qenë se resurset ekonomike janë të pakta, e vetmi garanci është shteti. Shteti sido që të jetë do të mbledhi 5 taksa, pra resurset ekonomike mund t'i gjenerojë. Po mentaliteti zengjinit të ri, pasanikut të ri shqiptar, domethënë pronarit shqiptar, si kundëri preferon të vetë quhet. A është kjo një arsye tjetër që ndikon? Ky është produkt nën produkt. Pra perversiteti i madh që ka ndodhur dhe paradoksi i madh që ka ndodhur në një pjesë të mirë të Evropës lindore ka qenë ajo që Ana Grizmala Buze, që është një shkencëtare politike, ka shkruar para një 10 vjetësh një libër për Evropën lindore dhe ajo, si thosh, përfundimi sa ishte kjo. Partitë politike nuk përfaqësojnë, nuk tentojnë të përfaqësojnë, partitë politike janë konkurrencë për të kap shtetin. Në momentin që kapet shteti, ai përkthehet në benefite imediate për ata që e votojnë. Pra, paradoksi është i madh, ti ke shoqërinë, partitë duhet të përfaqësojnë, natyrisht që duhet ta marrin, do të konkurrojnë për pushtetin, kjo është loja e demokracisë, por në të njëjtën kohë pushteti pastaj ka tendencën që të, si thosh, të vetë gjenerohet nëpërmjet kapjes shtetit, klientelizmit, e gjitha këtyre fenomeneve. Pra shteti është shumë i rëndësishëm sot për atë që e ka. Paradoksi në Shqipëri cili është? Është që sa më shumë rri Partia Socialiste në pushtet, aq më shumë rritet numri i votave. Sa më shumë rritet numri i votave, aq më shumë Partia Socialiste e humb karakterin e saj si ai largohet origjinës vet. Sot origjina e Partisë Socialiste fjala vjen shpërfaqet o me 28 nëntor ose me 5 maj. Dhe mbaron kjo parada e veteranëve, e fëmijëve, e nipërve, stërnipërve të veteranëve, fotot ke varrezat e dëshmorëve lulet dhe pastaj rikthehemi po prap në origjinë. Është një parti stërmadhe, gjigante, e cila nuk përfaqëson më përveç atyre që kërkojnë të përfitojnë, një pjesë e mirë, kërkojnë të përfitojnë, pra është absurde. Si ka mundësi që një administrator publik të shkojë me zell të madh mas orës 4 tek kioskat që partia financon gjatë periudhës zgjedhore. Për mua dhe për ty do të ishte shumë, shumë e vështirë. Po, kjo është pyetja e radhës. Çfarë përfaqëson Partia Socialiste sot? Me fjalë të tjera, a është Partia Socialiste e Servet Pëllumbit, djesë pastë, ndërroi jetë para pak kohe, a, a është Partia Socialiste e Elisa Spiropalit, a është Partia Socialiste e Edi Ramës, e Belinda Ballukut apo e Erion Braçes? Partia Socialiste është ajo që është sot. Pra këto fenomene që për të cilët ne po flasim janë nënprodukte të këtyre viteve të mandatit ku e ka humb busullën, nuk është se e ka pas, po e ka humb. Ai më në vitin 2013 patëm bërë një lloj studimi me një koleg grek dhe Partia Socialiste ishte goxha majtas aso kohe, edhe më më majtas se sa partitë e veta si motra në në vende të tjera. Megjithatë, realiteti tregoi që doli jo vetëm më tepër djathtas, po dhe më tepër anash dhe më tepër e pa, e paidentifikueshme sot. Për shkak të profilit të Ramës,